Filmi babaj i skenalistit dhe regjisorit Kosovar, por që jeton në Gjermani Visar Morina, është prezentuar në blëmë dhe para publikut vendas. Filmi babaj është filmi më ishtrejnë që është realizuar në Kosovë kohëve të fundit. Babaj të regonë o filmin një fëmijë të quaj Turnori, Val Maloku, i cili shetë cigare bashkë me babaj në ti gëzimin. Astrid Kavashi në vitet e nëndjeta, ku babaj me gjdo mënyrë dëshiron të emigrojnë në Gjermani, e i biri i bënë gjdo gjë për tjenë me të. Mardhënja mes babait dhe të birit zhvillohet deri në pikën ku asgjë mes tyre nuk është më ashtu si ka qenë. Për arsye se i biri ka shumë dëshirë të jetë së bashku me babain dhe në të njëjtën kohë duhen të përballen me realitetin e vështirë. Babai është prodhuar nga një ekip filmik ndërkombëtar, ndërsa shumica e aktorëve janë kosovar. Ky film është dhe ka ardhur në Gostival fal drejtorit të Pallatit për Kulturë, Luan Zenki, dhe i njëjti është dashur të jepet edhe sonte, por pas interesimit publikut ka qenë i vogël, repriza nuk do shfaqet. Vendosëm ta marim të film për shkak nuk është faqë endë si premier në, në vendet tona, dhe mbi gjitha këj film është një tem reale e, shqiptare, dhe është film i cili garon, apo është nominuar për shmimi në Oscar për e, produksione jo anglisht folëse, dhe më tonë në kategorit e tyre. Me këtë qartë e them, edhe në momentin të cilën shfaqet, publiku interesin e vetë të regoj për kinematografi alë është, të një mos hi në detalje me numra, dhe kjo të regon, me qenë se ishte i para partë të shfaqet dy ditë, kjo të regon se sonte premiera mbajt një natë dhe përfundojmë këtu. Edhe për s'ka interesimi të vogël të publikut, drejtori Zenki thotë se do vazhdojmë me aktivitetet kulturore, ku gati qdo nadjerë në fund të muaj është rezervuar me diçka që do të vi për publiku në Gostivaras. Dheri me datë 25, e për kultur, agjendën e ka të stërmbushur. Bënë, kemi të satë ditë, këmë brenda ditës dhe duhet të i menagjëm nga tre aktivitetet, më të në kombinim sala e madhe dhe sala e vogël. Deri tani në Palatin për Kulturë në Gostivar janë dhënë me 10 filma nga produksione vendase dhe të huaj